Në të gjitha fushat raporti ju thotë shqiptarëve që Shqipëria ecën vendosmërisht në drejtimin e duhur dhe nga ana tjetër na thotë ne se çfarë duhet të bëjmë më shumë dhe më mirë që të ecim pa asnjë ndalesë për të arritur objektivin e vitit 2027. Dhe uroj dhe shpresoj që këtë urim ta marrin ashtu siç duhet të gjithë ata që nuk e duan këtë qeveri, por që sot duhet të ndjehen shumë mirë, sepse sa më pranë BE-së të jemi, aq më shumë do të ketë edhe për ta hapësirë dhe përkujdesje, gjë që nuk mungon as në këtë raport. Kështu që ndjehuni mirë që të gjithë, qofshi mbështetës, qofshi kundërshtarë të kësaj qeverie, sepse kjo qeveri ka bërë detyrat edhe për mbështetësit dhe për kundërshtarët dhe pastaj afërmiteti gjithnjë më i madh me Bashkimin Evropian është një garanci për të gjithë. Se mbështetës dhe kundërshtarë të qeverisë jemi në kohë të ndryshme sipas qeverive që shkojnë dhe që vijnë. Kjo jona nuk do shkojë pa sjellë Bashkimin Evropian në Shqipëri dhe pa e bërë Shqipërinë anëtare krenare të Bashkimit Evropian.